Luksemburgu ratifikon në janar protokollin e antarësimit të Shqipërisë në NATO, kryeministri Jean-Claude Juncker deklaron se qeveria e tij e ka mbyllur procedurën e paraqitjes së kërkesës ndaj parlamentit dhe pret nga ai që ta ratifikojë përpara pranverës. We have introduced this draft. Ja kemi paraqitur në shtator draftin parlamentit, thot Juncker, dhe parlamenti sipas agjendës do ta votojë në janar protokollin e antarësimit të Shqipërisë në NATO pra përpara samitit të prillit. Pieces of legislation in the course of January. Ndërkohë, përsa i takon Bashkimit Evropian, Juncker vlerëson se Shqipëria nuk do të tregohet ambicioze në javët e ardhshme. I don't think that the Albanian candidacy is Kandidatura e Shqipërisë nuk është çështje e javëve që vijnë. Shqipëria gëzon perspektivën për të qenë po aq e integruar në familjen evropiane dhe Juncker mendon se në përputhje me kriteret e kërkuara që do të ekzaminohen, kjo gjë do të realizohet në vitet e ardhshme, por ai garanton për krahjen e Luksemburgut për Shqipërinë. Coming years, but we are strongly on the side of Albania. Burimet diplomatike bëjnë të ditur se Shqipëria ka punuar mirë për plotësimin e kushteve të kërkuara në agjendën evropiane, pavarësisht problemeve të brendshme, dhe se do të ishte mirë që Shqipëria të aplikonte për statusin kandidat më njëherë pas Serbisë. Për TV Klan, Arta Toze, Bruxelles.